Ura hibrid dhe vendimi për hapjen e saj ka rritur tensionet mes Kosovës e Serbisë. Prishtina zyrtare është vendosur në hapjen e urës dhe përkalimin e automjeteve, si një hap që i shërben ekonomisë dhe zhvillimit, por kjo është kundërshtuar nga përfaqësitë ndërkombëtare, të cilat kërkojnë që kjo çështje të zgjidhet në kuadër të dialogut në Bruksel. Një qëndrim të ngjashëm krahas vendeve të Quintit ka mbajtur dhe Bashkimi Evropian nëpërmjet zëdhënësit Peter Stano, por qëndrimet e ndërkombëtarëve duket se bien ndesh po me veten e tyre. Kjo për shkak se hapja e kësaj ure duhet të ishte bërë që në vitin 2017 apo mos e largu në vitin 2018, pasi mes dy vendeve ishte nënshkruar një marrëveshje për hapjen e saj, por Serbia vijon që edhe pse i nënshkruan marrëveshjet të mos i zbatojë ato, ndonse nga Kosova kërkohet me ngulm zbatimi i tyre. Por si është historiku i urës së hibrid që duhet të shërbente për bashkimin e dy etnive e jo ndarjen e tyre? Pas luftës së viteve 1998-1999, kjo ure ndau qytetin e Mitrovicës në pjesën jugore me shumicë shqiptare dhe në ato veriore me shumicë serbe. Plani i Ahtisarit, baza mbi të cilën u shpall pavarësia e Kosovës në vitin 2008, parashikoi ndarjen e Mitrovicës në dy komuna të veçanta. Në 2011, serbët lokal vendosën aty barrikadat e para për të kundërshtuar shtrirjen e autoriteteve të Kosovës. Dy vite më vonë, në vitin 2013 u formua komuna e Mitrovicës së Veriut sipas ligjeve të Kosovës. Pas këtij hapi, në 2014, barrikadat u zëvendësuan me copa betoni dhe me pemë. Pamje e re u quajt Parku i Paqes. Po atë vit, Kosova dhe Serbia arritën marrëveshje në Bruksel për heqjen e barrikadave dhe për rivitalizimin e urës. Në 2015 u hoq Parku i Paqes me idenë e hapjes së urës për qarkullim. Ndërkohë një vit më vonë, palët në Bruksel u pajtuan për një plan zbatimi të marrëveshjes për urën, por pavarësisht kësaj, sërish marrëveshja nuk u zbatua. Ndërkohë nga ana tjetër, në 2018 me ndihmën e Bashkimit Evropian, u përfundua rivitalizimi i urës që kushtoi 1.5 milion euro, por sërish nuk u hap. Tashmë për hapjen e saj, është i vendosur Albin Kurti.